Të gjithë që janë frigoriferat, që janë këshu, janë mbytur të gjithë, nuk kanë me madhë brenda. Mund jenë mbytur me 200 shtëpi, 300 shtëpi. Kjo ka qenë situata në orët e para të mëngjesit në disa zona në periferi të Tiranës, ku qindra shtëpi kanë rënë prej përmbytjeve nga shiu, reshit e mëdha të rëna përgjatë natës në kryeqytet, por edhe në zona të tjera të vendit kanë çuar në një situatë mjaft të rëndë. Shtëpi ku uji ka kapur nivele deri në 1 metër duke prishur orendi dhe mjete të tjera, pellgje të mëdha të ujit të cilat kanë zaptuar rrugë dhe rrugica në përlagjet e periferive. Familjar që rendin të nxjerrin nga shtëpitë sende bakti dhe orendi për të shpëtuar çdo mundin, ka qenë vje të përgjithshme atmosfera në zonat e përmbytura. Rreshtjet e dendura të shiut të rëna gjatë të mbrëmjes së të martës kanë bërë që lumi i Tiranës të dalë nga shtrati duke shkaktuar dëme të konsiderueshme. Shtabi i emergjencave i pranishëm në terren që në orët e para të mëngjesit, i shoqëruar nga ministra e mbrojtjes Mimi Kodheli, ka bërë me dije se banorët janë evakuuar dhe situata është nën kontroll, ndërsa ka theksuar se do të merren të gjitha masat në ndihmë të banorëve të njësisë numër 11. Uji ka mbërritur në një lartësi rreth 1 metër, 1 metër e gjysëm. Ka dalë jashtë përdorimit çdo rendi e tyre. Sigurisht ka një problem të ndërtimit pranë shtratit të lumit dhe përpasoi shirat e mbrëmshëm e kanë agravuar situatën. Forcat e ushtrisë dhe forcat e policisë janë këtu. Kanë ardhur në ndihmë të qytetarëve. Do të merren të gjitha masat që fillimisht të sistemohen fëmijët edhe gratë dhe më pas të vlerësohet dëmi. Shqetësimi të banorëve është bashkuar edhe kreu bashkisë së Tiranës Lulzim Basha, i cili ka pohuar se efektivet e bashkisë po punojnë për t'u ardhur në ndihmë 6000 banorëve të Kamzës. Gjithashtu ka kërkuar edhe mbështetjen e pushtetit qendror. Lumi i Tiranës ka dal nga shtrati dhe ka përmbytur pjesë të mëdha të njësisë bashkiake nr. 11 dhe më tejt bashkive dhe komunave kufitare. Mbi 6000 qytetarë gjenden në këtë situatë, cilën do ta cilësoja emergjente. Për fat mirë, nuk ka patur viktima, ka dëme të mëdha materiale, ka një përmbytje të gjithë zonës me sedimentet e lumit, çka krijuar një situatë emergjente me cilën po përballet kjo pjesë e popullsisë. Po punojnë mbi 180 punonjës dhe efektiv të bashkisë Tiranës për të bërë pastrimin dhe mermetimin e zonave më emergjente, për të ardhur ndihmë popullsisë. Veç përmbytjeve, rreshtjet e shiut të rëna gjatë natës kanë shkaktuar edhe mungesën e energjisë elektrike në disa zona të Tiranës. Zona që kanë kufizim të energjisë elektrike janë Kodër Kamza, Paskuqani, rruga Qemal Stafa. Mungesën e energjisë po e vuan edhe prokuroria e përgjithshme. Shkak për ndërprerjen e energjisë është turbullimi në burimin e ujrave të Bovillës, i cili ka shkaktuar bllokimin e disa fidrave. Grupet e punës së ÇES kanë dalë në terren dhe po punojnë për të normalizuar situatën. Ndërkohë, edhe disa lagje në qytetin e Durrësit që dje vuajnë mungesën e energjisë elektrike.